Nëse së mureni me COVID-19 jashtë Macedonisë dhe shtroheni në ndonjë spital në Shqipëri dhe Serbi dhe anasjeltas, shteti në fjalë do t'i mbuloj shpenzimet për mjekim. Kjo marrëveshje u nënshkrua sot mes Macedonisë së Veriut, Serbisë dhe Shqipërisë. Kryeministri Zaev tha se do të mbështesin dhe do të ndihmojnë njëri tjetrin edhe në momente nëse vjen deri te mbi ngarkesa sistemeve shëndetësore. Nëse ndonjë shtet si Maqedonisë së Veriut së muret dhe do të duhet të shërohet në Serbi ose Shqipëri, atëherë shtetet tona fqinje do të mbulojnë shpenzimet e trajtimit dhe qytetari ynë nuk do të duhet të paguajë nga xhepi dhe e njëjta do të vlejë edhe për shtetasit e Shqipërisë dhe Serbisë në rast se së mure në shtetin tonë. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić premtoi se nëse ka nevojë, spitalet e Serbisë do të pranojnë qytetarë të Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë. Ndërkohë Serbia dhe Shqipëria gjithashtu nënshkruan marrëveshje bilaterale për lëvizje të lirë të qytetarëve të tyre, vetëm me letërnjoftime. Në takim, Vučić u shprehi i kënaqur nga ky bashkëpunim, duke shtuar se të tre shtetet janë të vogla dhe siç tha ai, duhet të mbështesin njëra tjetrën. Qytetarët e Serbisë të udhtojnë pa pasaportë, vetëm me letërnjoftim, jo vetëm nga Maqedonia e Veriut, por edhe nga Republika e Shqipërisë. Do të ketë më shumë shqiptar në Nish dhe Beograd që duan të vizitojnë Serbinë. Megjithatë, edhe shumë serb që duan të vizitojnë Durrësin, Tiranën, Vlorën dhe të gjitha vendet e tjera në Shqipëri, ashtu siç duan të vizitojnë Shkupin, Ohrin, Velesin dhe shumë qytete të tjera. Edhe Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë, tha se kjo marrëveshje është hap shumë i rëndësishëm për të dy shtetet. Është hap i mirë që tani Shqipëria ka lëvizje të lirë me të gjitha vendet, duke përfshirë edhe Serbinë. Mendoj se ky është një hap i rëndësishëm. Ajt sa është i rëndësishëm memorandumi që ne nënshkruam për shkëmbim të përvojave dhe informacioneve në luftën kundër COVID-19. Sa i përket samitit në Sofje që do të mbahet nesër, presidenti serb Vučić tha se do të mbështesin edhe Shkupin, edhe Tiranën dhe do të kërkojnë nga vende tjera mbështetje dhe përkrahje në antarësim sa më të shpejt në Bashkimin Evropian.